Policia Durësit ka arrestuar 23-veçari njërgen Hoxha, autorin e dhunës e ushtruar ndaj mjeku të Antondoj në spitalin këti qyteti. Hoxha ishe shpado në kërkim disa javë me par, pas e goditi për shkaktet e tyre së mjeku në kirurk të urgjensës Antondoj, duke shkaktuar disa fraktura. Konflikti kishte nisur kur mjeku kërkoi familjarët e një pacienti të moshuar, gjyshit e autorit të dhunës, të blinin një shpital në një pajisi që e nevojitej pas tërheqjes kirurgjikale. Për nisë 33 vjeçarin Hoxha, gjukatar rreth e gjysor Durrës, i caktuar në mungesë masën e sigurisë arrës me burg për veprën penale të goditjes për shkak të detyrës. Të Lidhur me këtë rast, policia ka bërë me dije se nga specialistët për krimit në komisariatin e policisë Durrës u bën dalimi i shtetit Jurgen Hoxha i së tre vjeç, banues në Durrës, pasi që shpallën në kërkim me shkresën numrin 7802 të datës 16.9.2015. Materialet i kaluan prokurorisë së rajonit gjyqësor Durrës për veprimet e mëtejshme.